të luftë e bën SBA-ja dhe Izraeli dhe kuptohet që mbështetja dhe reagimi i NATO-s do të jetë për krah tyre. Por në paralojë këtij reagimi janë edhe ato vendet e NATO-s të cilit kanë interesat drejt për drejt lidhur me rajonin, të cilët duan një rajon të sigurt të jashtë konfliktit për shkak të ndikimit që ka burimet natyrore që vijnë nafta, gazi i lëngshëm, po pesticide dhe gjithë derivativat që janë shumë thelbësor për ekonominë e këtyre vendeve. Ke parasysh qoftë Britania e Madhe, po ashtu edhe vendet e tjera të rëndësishme të Bashkimit Evropian, të cilët janë kundër luftës dhe kundër Iranit në këtë tim, për aq sa ato kanë kërkuar përmes edhe pikat të memorandumit. Mirë, zoti Rezi, nga ana tjetër mendoni se ekziston rreziku që grupet e mbështetura nga Irani të hapin dhe fronte të reja në rajon? Po, e nderuar, patjetër që ekziston kjo mundësi, tham që ke parasysh ato që përfaqësojnë boshtin rezistencës, kur përballë një situate përshkallëzimi, ato do të reaktivizohen. Ke parasysh rrezikun e përshkallëzimit apo hapet një fronti të dytë këtij konflikti në shtetet si Iraku dhe Siria që kanë milicit shiite në këto vende, të cilët në një situatë të tillë do të aktivizojnë dhe të godasin interesat dhe bazat amerikane në këto vende, qoftë në Irak dhe në Siri, ku respektivisht qoftë Iraku, cili ka një bazë mbështetëse të Iranit, ku në një situatë të konflikti ato do të reaktivizohen dhe do të mobilizohen dhe do të godasin këto baza dhe interesat amerikane, si kundër edhe rëndësinë e madhe që ka Siria për sigurinë e furnizimit për grupin tjetër të proxit Hezbollah në Liban, edhe këto në rast të reaktivizimi apo përshkallëzimit të konfliktit, milicia respektive atje do të reaktivizohet dhe do të godas të interesat dhe nga ana tjetër do të garantojë edhe sigurinë e furnizimit të Hezbollah, që është proxy kryesor i Iranit në këtë rajon, dhe një reaktivizim i Hezbollah ke parasysh që konflikti do marrë për masat të tjera, pa përfshi këtu edhe atë proxin jugor të Iranit, që është vullthit në Yemen, të cilët kanë edhe ato një pozicion të rëndësishëm gjeostrategjik për sigurinë edhe detare, ke parasysh që kontrollojnë dhe kanë ndikim të madh për këtë sigurinë në ngushticën Bab el Mandeb, po themi që është një pozicion tjetër strategjik që Irani ka në këtë rajon, pikërisht nga kontrolli që ka dy nga ngushticat kryesore, një ngjyrin persik, që kanë me ngushticën e Hormuzit, po ashtu edhe përmes vullthit në Yemen kontrollon dhe ndikon edhe bën të shënueshëm lirinë detare dhe të lundrimit për anijet dhe gjithë sisternat e naftës edhe ngushticën Bab el Mandeb. Në kjo situatë patjetër që do të reaktivizojë edhe këto proxat e Iranit apo gjithë ato aktorët që përbëjnë aktin e rezistencës, boshtin e rezistencës dhe projekcionin e fuqisë Iranit në gjithë rajonin. E qartë. Zoti Rezi, nga ana tjetër, cili është mesazhi politik që po përcjell tashmë presidenti i SBA-s Donald Trump me deklaratat e tij për goditje edhe më të forta ndaj Iranit? E nderuar, mesazhi politik dhe jo vetëm politik, po edhe geopolitik dhe diplomatik që presidenti amerikan po i bën Iranit, atë që e tham në thelbin e diplomacisë koercive, do të thotë që jeni detyruar të dhanë vullnetin e fortë politik dhe ushtarak që ka SBA-ja për të goditi Iranin deri në fund, në mënyrë që ta detyrojë atë të tërhiqet dhe të përmbush gjithë ato pikat e memorandumit apo gjithë realizimin e objektivave të Tiranit për ta detyruar të nënshtrohet të arrijë një marrëveshje. Kjo është një nga pikat në kuptimin e politik dhe ushtarak, ndërkohë që mesazh tjetër edhe brenda SBA-s si tregon që forcën që ka SBA dhe lideri i saj që këtë luftë nisë do ta çojë deri në fund, dhe është një mesazh edhe mobilizimi, po edhe frymëzimi, por edhe për besimin që kërkon dhe për krajin që synon të marrë për gjithë alatët. Mesazhet janë të shumëfishta në aspektin politik, ato ushtarak, geopolitik, po ashtu edhe për ata që synon të arrijë që të garantohet siguria e lundrimit, siguria detare e lundrimit të mallrave dhe produkteve për gjithë
furnizimin për anije tregtare, po ashtu edhe ato cisternat e naftës të gazit, në mënyrë që të garantohet kjo siguri dhe të lëvizin në mënyrë të pacënueshme këto ajo që synon në SBA dhe mesazhi që kërkon është që këto synime janë të panegociueshme dhe si tillë duhet përmbushur në mënyrë që këto sulmet e SBA-s të ndërpritet. Se në kundërt është i detyruar që Irani të ekspozohet dhe të jetë gjithmonë në përballë këtyre sulmeve. E qartë, zëri nga ana tjetër, cilët janë skenarët më të mundshëm që shihni në 72 orët e ardhshme? Pra mund të kemi një depërshkallëzim luftë reale apo mund të kemi një përballje direkte mes SBA-s dhe Iranit? Nderuar, të gjitha këto skenarë janë të mundshme në kuptimin e probabilitetit ndodhjes së tyre. E parë në marrë një nga një, përshkallëzimi është i mundshëm pra aq kohë sa që sulmet dhe strategjia amerikane e vazhdimit të tyre sulme është e pandërprer dhe intensive dhe si tillë Irani në strategjinë e zgjedhur asimetrike të goditjes do të përfshijë dashje pa dashje të gjithë shtetet e lindjes mesme, të gjithë presik të cilët ku janë bazat amerikane në këto vende, ashtu që thamë qoftë në Kuvajt, në Bahrein, në Emirat të Bashkuara, në Katar dhe që tjetë Irani i ka godit ato, sikunde edhe në Jordani, edhe ky është një nga skenaret e përshkallëzimit të konflikti, por që me gjas po ndodh në kuptimin e asaj që edhe sot dinamikat e luftimeve janë të tilla sa që janë element të përshkallëzimit gjithë këto shtete. Ky është një skenar i cili Irani ka në strategjinë e vet të konsumimit, që ta zgjasë sa më tepër këtë luftë në mënyrë që të dëpsojë nervat dhe të humbas durimi i SBA-s, por dhe të arrisë kostën ekonomike dhe diplomatike e SBA-s dhe perëndimit, dhe të rritë presionin e opinionit publik, sikunde dhe vetë reagimin e këtyre shtetet të lindjes mesme. Skenari tjetër është janë pushimit arritjes marrëveshjes në kuptimin e rolit që i kërkojnë të luajnë dhe duhet bëjnë mediatorët, kemi parasysh qoftë Omani dhe Katari, po sikundër dhe vendet pritës si Pakistanit, të cilët shfrytëzojnë në mundësitë e tyre të vullnetit mirë në mënyrë që t'japin një zgjidhje e këtij konflikti, një artëpushimi dhe të shtrojnë një siç ishte arritja e memorandumit në kuptimi, po që nuk është shoqëruar me një paqe. Dhe që skenari tjetër që është që konflikti të vazhdojë, të ngelet pending, kuptimin e zgjatjes së tij pa një përfundim të saktë, dhe futen palët në atë që quhet lufta konsumatore, në kuptimin e konsumimit të saj, po jo një përplasje drejt për drejt frontale, sepse edhe në strategjinë amerikane nuk është një lufta totale por është mjaftuar në objektivat e targetuar që ju thanë edhe në pyetjen e parë, qoftë ato errore, qoftë në goditjen e këtyre objektivave strategjik detar të mbrojtjes së sistemit raketor të dronëve, ato rakete balistike, po pa përfshirë në një luftë toksore. Ndërkohë që Irani përzgjedh strategjinë goditjes asimetrike përmes gjithë atyre mundësive, përmes presionit që bën kontrollin e ngushticës së Hormuzit, reaktivizimit proksave, sikundër edhe goditjeve përmes sistemeve raketore, balistike, dronëve e kështu me radhë. Do të thotë apo luftës teknologjike, ato të cilët Irani ka si avantazhe kuptohet brenda kufizive të shumta që ka në aspektin ekonomik, në aspektin edhe krizës së brendshme, sepse është lodhur nga lufta dhe ka nevojë edhe për frymëmarrje, por kushtet e kësaj lufte si është imponuar kjo strategji e mbijetesës së saj përmes përdorimit të asimetrik. Ndërkohë që siç u tha, mesazhet e SBA-s janë po themi të forta të presidentit amerikan, që janë mesazhe deterrence në kuptimin e asaj që përballë një presioni të tillë ti nuk ke arsye tjetër të bësh përpos të bindesh se të kundër do të ballafaqohesh me goditje të mëdha, kostet të cilës do të jenë të larta në raport me përfitimet e mundësime që mund të kesh nga zgjatja e këtij konflikti. Dhe varësisht nga fakti se çfarë strategjie zgjedh njëra dhe tjetra, dhe apo si përshtaten ato, do të jenë edhe skenarët e mundshëm të këtij konflikti. E qartë. Mirë, zoti Lezi, kemi arritur në fund, ju falenderoj për çdo informacion. Ishte kënaqësi. Të përshëndesim, nderuar kënaqësi dhe përftesë.
Mirë, shikues nderuar, kemi arritur në fund të këtij emisioni dhe për ditën e sotme ku ndalem tek gjeopolitika, e mbyllim këtu bashkë dhe shihemi sërish nesër.